Një ngjarje tragjike ka ndodhur në Hamburg, Gjermani, ku një 33 vjeçar shqiptar Dritan Lalaj është gjetur i vtekur. Policia gjermane zbuloi trupin e tij në banesë më 1 nëntor dhe dyshimet paraprake sugjerojnë se ai mund të ketë kryer vetvrasje. Dëshmitë të afërmve kanë treguar se 33 vjeçari kishte dërguar një letër një kushëriri 2 javë më parë, në të cilën shprehte dëshirën për t'u larguar nga jeta. Komuniteti shqiptar ka organizuar një grumbullim fondesh për të ndihmuar në kthimin e trupit të tij në Shqipëri, pasi familja është në kushte të vështira ekonomike. Të afërmit bëjnë thirrje për ndihmë pasi në Adhëri u ka lënë pas vetëm tatin e moshuar dhe në gjendje jo të mirë shëndetësore dhe ekonomike.